i shembull të shkurtër dhe të vogël. Nëse ndonjëri prej muslimanëve, ose ndonjëri prej njerëzve, ta kryen një punë të mirë, shumë një punë të lehtë ta kryen, të mirë, ta ka pagu një bosh, ose ka don një lë mosh, ose ta ka largu një prengë, ose ka ndimu në ato situata kur ke qenë, mësë vështi, ka ndimu, kur nuk e haron që mirë. Edhe shpesh herë e përmend, valla filoni, edhe bom dua për to, valla filoni më ka ndimu, valla filoni kështu, valla filoni për të mirë e përmend, çdo herë, shpesh herë e përmend e mbineti, sepse të ka nxerë prej hersinës, ndoshta të ka qitë në dritë, ti ka lehtësu punë, se vetë ai ka qenë, ti e përmend çdo herë. E kush është më së tepërmi që duhet përmendet, edhe që duhet lavdërohet, edhe që duhet përmendet vazhdimisht emri i tij, është Allahu subhanahu wa taala, edhe i dërguari i tij Muhamedi alayhi salatu wasalam, ka thënë Allahu subhanahu wa taala, "Ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Nuk e kemi dërguar Muhamedin alayhi salatu wasalam vetëm se mëshirë për këtë njerëzim, mëshirë për këtë botë, edhe në botën e tjetër.